Kosovë, atër së shkes në regullin e, o askush se besonat. Ka një argument kogja interesant, për deklaratës Zotit Kurti, te kjo qështje e ndamjes profesionit dhe angazhimit në punë. Oshtë kogja që sharake me prit në Kosovë, dhe dhe që krejtë qytetar ka me punu në profesionin e vetë. Nuk ndodhë kërkun po, në botë me një përshinje e lartë e njerëzve që në botë, 3-4% ndohet. Po, punën në profesionin. E stëmës në ekonomin e tregut, ku ty qëtëtari e shemë mundësin, ku pagohet ma mirë. Ndrojnë profesionin, angazhimin rukës. Kështë do më zdo me punu në profesionin. Kështë reinvention, kështu një farë njëre rigjetja, përshka këtë rëthonave të kohës. Po, tash, për me mujtë me punu në profesionin e vetë, është obligimi i qeveris mi bo kushte atyre me punu në profesionin e vetë. Shumë letë me dalë me folë në foltorit kuvendit. Ka qenë problematike e madhe për shkak se personalisht në kom ulumtu edhe për e shpaljosit. Në 2017, Ministria e Arsimit e kanë dhënë një raport për 8 universitetet që një dhejshë universitetet Hashim Thaçit. Nuk është diçka e re që nga s'kena shkru, për të qeveris nuk i kujtohet. Dhe se nga kena shkru edhe për atë ku që është problematikja. Në 8 universitetet Hashim Thaçit, që preferaj mi referu kështu, dhe universitetet e tapuna për me grumbullu vota për partin në atë ku, në 2017 dhe të Ministri Arsimit e ban një hullumtim, ekspert Ministrisë Arsimit edhe gjenë decidivisht, për citaj. Në asë njën, në përveç Universitetit të Prishtinës, në Universitetit tjera, dhe thotë në Gjilan, në Mitrovic, në Pejra, asë profesor, asë studenta nuk e dim pëse shkujnë. Në që ka që është, do të me pritë për këtën e universiteteve, edhe tash medale dhe mjë thonë që në është problem, do të thëtë pëse këta nuk punojnë profesion të vetin, do të e ditë se ku kanë mësu këta student për e qëfarë kanë dollë, është kogja shqetsu se për kryeministrin e tashëm që nuk i ofronë zgjidhje. Do të a studenta dhe nëse nuk e kanë ditë se ku kanë shku me studiu, edhe profesorat Sharlon dhe kanë ligjeru aty, do të mjë thonë që tashë se ju pëse s'popunojnë profesion t'juin, ato është ka qa shqetsu se me papër... Dersa ka qenë këtë debati për tarifat energjis, e këmë pytë një mikë timin që jeton në Amerikë. So, për shemëll një familje pesantor që jeton me një shtëpit vetë, so ju vjen fatura rrymës dhe gazit për ngroje. Më ka thonë, mesatarisht, gjatë dimnit, shkon dikun $250. Dhe më thonë, nëse e krasojmë standardin njësor të Amerikës me të Kosovës, $250 në Amerikë e 300-400 euro në Kosovë, atëherë nuk do shumë komend, për shambull e kom këshyrë një krasim, 2020-ën, 13 cent me dolar ka qenë 1 kW energji elektrike në Amerikë. 1 cent më shumë, 2022-ën është drejtu, 14 ka arri. Nafta, 2020-ën, ka qenë 51 cent. Në Amerikë, në 2022 në bo 92 cent. Dhe më thonë këshyri, këto dytë shmimet edhe për energji elektrike edhe për karburante janë duk shumët lira se në Kosovë, në anën tjetër, paga tona janë pakrasimisht më tullëta se në Amerikë. Për karburante të diskutua sot në kuvend se në base duhet liruar akciza dhe të vëshea që një formë duke të mëse ne produhes të pak të që koma shumë tyra në budget, ka ndikuar edhe kjo. Përshka këse paguat ma shumë akciz derivatet naftës edhe është e hyra kryesore me të vëshë akciza në dëzirë. Na përshumë gjithëherë nga dishmërit të qeveris dhe të me shku aty ku është ma let me mbledhë të ardhëna dhe thotë të institucioneve të mbledhë statimit dhe thotë se sa me marë masa për mi pështu qëtëtar ose mi avletu jetën në këtë ku. Akcizën e naftës, kontrolën e cilësis të naftës, forcimin e mekanizma të Ministrisë Tregtis për licensim të këtune pikave të shitjes derivateve, një kontrol shumë ma të rept të tëne, do të kishë letu këgja ma shumë, po shumë ma letë për i tëne me thonë, paguajeni që kaqë, madje edhe me kërku për i tëne me paguajit atim shtesë në fund vitit për tyrat që i kryojnë qytetarët, edhepse me leqë ka egzistu shumë ma herët kjo që është, ta që ju ka rronë menë me mbledhët atim shtesë për i qytetarët, pra, po shumë institucionet me bo diqka që është ma letë, po jo me prejk aty ku mundën me ndiku në mirëqenin e qytetarve, po edhe ku nuk i prejkin interesat e tëndet e lidhuna me biznesin. Po. Për shak se tregu i naftës është këgja treg interesant. Në është da me fol pak edhe me atë arsyetimin e kryeministit që ka njështë ma shumë edhe po hargjojnë ma shumë. Po, ishte kjo shpenzimi e shpenzuar të shpenzuar. Statistikave të Kosovës dhe publikimin e fundit, e poshtë që numëri i familjeve që kanë përfituar nga skema sociale janë 103.000 vetë. Dhe në komunën e Mitrovicës,
Mitrovica është kampion. Pora, rreth 10.000 vet që morin ndihmë sociale. Mitrovica dhe Zekova gjithmonë ishin tradicional. Vushtreja është e dyta, 6.500, Lipjani rreth 6.000 dhe Gjakova është dikon rreth 4.300 vet janë me asistencë sociale. E tash nuk e di për çfarë mirëqenie të njerëzve po flasim me këto statistika edhe me këto çmime të rritura. Domethënë edhe çdo refuzim mi rrit pagat dhe me kriju vende të reja... Pa, ko që rritja e pagave të bëhet kushtimisht reale tek vitin tjetër. Jo, me rëshikim bugjetit... Nëse shkohet me ligjin e pagave, në shtator, nëse është koha më optimale, janari 2023-ës është koha më reale që pagat mund t'jenë me rritje. Nëse që është largë, në qofë se miratot tash ligji i pagave, besoj që prej korrikut mundën me vazhdu, kur ndodhë dhe rëshikimi i bugjetit. Nuk ka nevoj me prita shtatorin as janarin. Zakonisht me rishikim bugjetit edhe mundën me mu akomodu këto kërkesa të reja bugjetore. Nuk ka nevojë një anor me prit me hyrë pagat e reja në fuqi, se atëherë na shkon mendja se pyruna për zgjedhje. Pi merr vendimet. Ose vendim elektoral. Na është edhe si vjet. Na është edhe si. Në fakt, unë mendoj se kur do që të ketë zgjedhje, kjo nuk do të ishte zgjedhje. Pavarësisht krejt këtyre kritikave që i tham, prapë se prapë kjo qeveri mbetet, qeveria...